nuk është një subjekt libre, as një skenar filmi, por është rrëfimi i pazakonte një 36 vjeçareje nga Korça, e cila sot ka mbetur e vetme. Nëna e tre fëmijëve, Brisilda Gardelina përfundoi në mes të katër rrugëve pasi bashkëshorti ndroi jetë pak ditë më parë. Netët e ftohta në këto ditëdimri i kalon në hyrjen e një pallati, në një nga zonat e kryeqytetit, me plot dhëmbje, abuzim e braktisje. Jeta e saj mori një tjetër drejtim kur babai u nda nga jeta dhe bashkë me nënën e saj nga Korça u zhvendosën në kryeqytet. Ishte 14 vjeç aso kohë kur nisi një marrëdhënie që i shpëton botë kuptimit të zakonshëm me njeriu që do të bëhej bashkëshorti i arshëm, burrin që kishte moshën e tatit. 53 vjeçari Sejdin Gardelina nisi bashkëjetesën me Brisildën 22 vite më parë, ndërsa në jetë erdhën tre fëmijë. Ajo u bën nën për herë të parë në moshën 24 vjeçare. Kam vite. E kam pas dashur jo si burr, po si babë. Gjithë më thoshin mua lagja, bravo qop që e ke bërë atë respekt. Hajde hajmë bukë bashkë, thosha. Jo, nuk do edhe unë sajtësh. Ma të ne hante. Kote e funit a ju u paralizu edhe. A këmbët, kishte këmbët gjithë. Jetoj në katët rrugëve. Ja, aty po fli. Jam pa shpi pa katë andi, s'kam ku të shkoj ku të mytëm. Tu tek hyrja e këtij pallati kalon çdo natë? Po, çdo natë aty, biletë kam filluar të bërtit aty, më kanë vënë mua mosuri aty se do të lëmë policinë. Sot, të vetmet gjëra që i kanë mbetur kësaj 36 vjeçareje të vetmuar janë rrobat e zeza të trupit dhe disa foto me ngjyra të fëmijëve që i mba me vete në një çantë të kuqe, të vetmet që i sillin kujtime të bukura në jetë. Tre fëmijët, më e madhja 12 dhe më i vogli 2 vjeç, janë strehuar në një jetimore. Pse jeton vetëm? Po vetëm se fëmijët dëshiron një jetimore. Kalamajt. Pse kanë përfunduar në jetimore? Po, i ka përzon ai i vllajve, xhave. Mhm. Edhe i dham se më zë shpinë, kështë thonë edhe. Dhe ti nuk e ku i mban? Jo. Ja. Në fakt i kam rrit me gjithë edhe baba vet i ka pas dash me shpirt edhe. Sa kohë kanë qenë jetimore fëmijët? Po bën 3 vjet. U bën 3 vjet. Gjatë këtyre 3 viteve ke pasur kontakt me fëmijët, i ke takuar? Po, po, vishin atë çdo muaj, vishin. Kur i ke takuar për herë të fundit? Kur erdhi kjo gjinazë i babës vet. Që ushin mërzitur shumë. Mu afrun kalamajt, po mami të rrosh vete. Po çfarë bëj mami thash? Sejdin Gardelina ishte mbështetja e vetme për bashkëshorten, deri ditën kur orët e para të mëngjesit të 28 nëntorit të këtij viti do të mbetej vetëm, pasi 75 vjeçari ndroi jetë nga një sëmundje pashërueshme. Pas vdekjes së tij, familjarët do bëjnë grua nga shtëpia. Duke u gdhye diela në orat 12 të natës, në 4 të mëngjesit ai vdiq, dha shpirt. Bën autopsinë gjitha, tha ka vdekur me kancer. Troni vet. Aty mrat fikët. Ti jetoje në banesën e ti me bashkëshortin, apo jo? Po, kena 22 vjet martesë. Mm-hmm. Parvarësisht. Pastaj pas ndroi jetë bashkëshorti, ti ke mbetur e vetme, të kanë nxjerr nga shtëpia? Po, më nxor me shkelma me polici ik. E braktisur edhe nga familja e saj, Brisilda Gardelina humbi kontaktet me ta 22 vite më parë, që ditën kur vendosi të lidhej me burrin që kishte një diferencë të madhe në moshë. Ajo shprehet se nuk ndjen dashuri as për nënën, e cila e ka dhunuar dhe sot jeton në Greqi. Po familja jote? Nuk më duan se ke marrë ke pas burrin. Nuk më kanë braktisur për zonë mua. Të kanë braktisur që para 22 vitesh? Ke marrë atë dhe nuk të marrëm do të në shpifa. Edhe ajo nëna ime ka marrë një burr tjetër, edhe ajo 72 vjeç, nëna ime. Jam me vetë, me gotë të vetë. Sa kohë ke pa kontaktuar me nënën, me familjarët e tu? Që moshë 14 vjeqë më kanë përzu, me shilma. Nuk ishin dakord për lidhja? Jo. Ku jetojnë sot ato? Ua, se di fare, nuk e di. Ska mua betë. Ato serën ke dhëndri, ke burim nuk erën. Po në atë kohë ku jetonin? Ku ka qenë në ime? Pa. Ka pas shku në për Greqijat, pitot e lekë. Më më thoshtë më palni, shkëm bje lekë, ti unë kalama, u gjesho, fëmi. E më rrifte, më botet me gjakë. Ka dhunuar nëna? Më rrifte për flokosh, më rrotulose, me shqelma. Babaj më ka vdekë, babaj.
Po ty të ka marrë mallit kontaktosh me ne? Jo, nuk e du. Nuk e du fare. Nuk e du se merret me njerëku. Njerëku s'më do. Ajo thotë duk fëmin, nuk e le kë tjetër. Pa përkraje në askujt, ajo gjendet shpesh tek varri i bashkëshortit me dhembjen që ka shkaktuar tek ajo, ndarja e tij nga jeta. I duri unë pa ty. Që u zemra ime. 36 vjeçaria i drejtohet emisionit Pa Gjurmë për ndihmë, një derë që gjeti hapur në këto çaste të vështira.